Në ditën e parë të nisjes së fushatës elektorale, kryetari i komanduar i Partisë Demokratike Enkelejda Libeaj doli përpara medias me kandidatin për Bashkinë e Tiranës, Roland Beko, duke theksuar se në Tiranë do të fokusohet betejë e Partisë Demokratike. Libeaj shpjegoi për gazetarët se për herë të parë logo e Partisë Demokratike do të kandidojë vetëm në 14 bashkitë e vendit. Është fare kuptueshme, është normale që në një situatë tillë anormale zbarritje në për gjyqe, me luft madhë bërë edhe nga institucionet të tila si KQZ-ja, me selitë zaptuar, e munges finansash, e me radhë, që ne të proklamonim në mënyrë hipokrite prezentimin në të gjitha bashkitë. Slogani i fushatës së Partisë Demokratike do t'jetë frymarrje për Shqiprinë, e teksa Ali Beja ka shpjeguar se çfarë synojnë në 14 maj. Synimi kryesor i Partisë Demokratike është po prezantimi serioz dhe marrja një rezultati dinjitoz duke ju referuar asaj shtrese të shoqërisë shqiptare, siç zoti Beko e tha për Tiranën, po për gjithë Shqipërinë, në fakt që nuk duan, kanë neveri, refuzojnë fosilet e vjetra politike 32 vjeçare. Ndërsa kandidati i Tiranës për Partinë Demokratike i ka kërkuar të gjithëve të mbështesin logon e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 14 majt. Të mos utohen dhe të mos miklohen gaftesat që ju bëhen për të votuar kandidat të tjerë që kanë qenë dikur të djathtë, por sot janë fshehur në flamujt e partive të majta. Sepse natyrisht rezultati në fund do të jetë një rezultat që do të bëjë partitë e majta të tilla që të japin një rol dhe pesh politike dhe publike. E kam fjalën për koalicionin në të cilin një pjesë e mirë e demokratëve të ndje kanë shkuar pas Zotit Berisha dhe janë strehuar në ombrellën politike të Ilir Metës. Bashkëbizedim për të nxjerrë një përfundim, për të arritur një qëllim, për të vendosur disa objektiva, për të realizuar ato, për të kapur ato objektiva dhe pasaj për të realizuar mbi ato objektiva programin ton politik, për cilin bjemi të gjithë dakord dhe punojmë fort që të bindim dhe të tjerët të në bashkojnë dhe në përmjet votës të marim pushtetin. Ky është gjithë zinxhiri i marrëdhënies së politikanit me politikën dhe me mbështetësit, e më tej pasaj me qytetarët, e pasaj akoma më tej implementimin e këtij projekti për qytetin apo për vendin. Këto janë statistikat, por ama kjo nuk është për të mburur. Kjo është për të thënë që ne çfarë kemi të mirë do të ndajmë me ju, dhe çfarë keni të mirë ju, do ta marrim si përvojë, do të mësojmë dhe do rritemi.